zemërti pasi morën vesh ishte pasi morën vesh që ishim shtatë zan. Që do turprohet ai po ta tregoj se si ka qenë. Pse mo, çfarë ka bërë? Pse ai është? E kishe zbuluar para, çfarë? Jo, nuk zbulova. Ai ishte, ai e dinte që unë doja një propozim shumë të bukur dhe nuk e bëri fare ashtu siç unë kisha menduar. Një njerëz që vjet në siklet për çdo gjë, edhe pse e dinte fikse siç e doja unë, e ka bërë në shtëpinë e prindërve të vet. Në praninë të mamas së tij, dhe që mamaja i thoshte po ti ulu në gjunjë të paktën kur t'ia vendosur atë unazën. Dhe ishte një situatë shumë e sikletshme. Ku morë dash do bëshit me një bebe? Përpara se të merrni vesh do të kishit një vajzë. Si u ndjet? Ai është shumë i veçantë, po ai është gëzuar më shumë kur e marr vesh ishte gocë sesa kur ka marr vesh ishte shatzan. E donte pa fund që t'ishte, edhe unë gjithashtu pa ishte kështu super entuziast, fëmija është një bekim absolutisht, si do që t'jetë. A i edhe sot që dua dy gocat e tjera. A, e ka shijuar shumë gocat. Është i dashuruar shumë, jashtë zakonisht shumë. Dhe thash, në momentin që i tregova pati një blokim, pas e sigurisht u emocionuam që të dy kemi qartë së bashku, ka qenë shumë moment. Si e tregova? Unë... E zbulove vetë për para? Motra ime. Unë asë nuk isha ndërmënd që të bëja një test shtatë zanje dhe ishte shumë herët për ta bërë, sepse nuk dyshoja ende. Dhe a i ka qënë duke drekuar me shokët, unë e kam marrë në telefon dhe i kam shkuar atje jashtë ku ishte. E kam thirt vi jashtë dhe pasaj pasi ka dalë, po thashtë, po ti më bujë, thashtë, si unë të marrë në telefon, ti merësh me shokët, do bëhesh baba, pëse këto gjëra shumë bëhen, në këtë formë ja kam drekuar. A i së për kupton të njëse që përtoj, ti do bëhesh serios, i thashtë, që po bëhem kështu, do bëhesh edhe baba. A i si të s'po e kuptojnë se që po i thoja, në fillim në kësha marrë testin e vete. Dhe pasaj atë djemët dhe shokët e kam parë nga brënda dhe e kam kuptuar se kam parë testin dhe ato që filluar duke bërtitur nga brënda. Ne ishim të fiksuar që do t'ishte djallë. Përte? La familia e Desianit janë të gjithë djemë. Dhe ja bëta më bëje kota të fesën se qune kemë, thonin mua. Dhe unë isha fiksuar që qune edhe unë atë ndjesinë. Kure kemi zbuluar, jemi surprizuar pa fundë, sepse ishim të fiksuar. E ka marrë vjerën ti me telefon dhe i kam thënë është gotë. Ajo, nuk ka mundësi e kanë bërë gabim. Ka që një lindje e qëtë, Elia? Shumë. Shtë një shtatë zani shumë e mbarë. Fatë mirë si shfalë zotit e falenore zotin qdo ditë për gjithë ditët e shtatë zani. E kam shijuar në maksimum. Kam qënë deri 9 muajshë në gjyrime, kam qënë deri 9 muajshë në timon, zjesha në timon me njerëzit dhe bashkëshorët imi, dhe thosht a jenë të rëziti, mund të njëndesh ka momentin në moment, dhe kam pasur falë zotit e them njëmi herë një shtatë zani shumë të mbarë, dhe një lindje po ashtu të mbarë. Pata një lindje naturale që zjati pa korë në krasim me qëfar më thanë doktorët dhe qëfar kam dëgjuar. Po, dhe shumë shpejt gjithë. Dhe kjo është pytja e gjithë shqiptarve. Dhe unë më duket e çuditshme se si, të paktën ato që më rrethojnë, mamat, në fis, në shoqëri, kolegë dhe gjithë, që prit të rritet njërë, jo, i thëmë, pse jo, unë e kam menduar shumë shpejt për të ndrejten. Edhe ta urojmë e gjithë zemë. E kam menduar shumë shpejt. Ta urojtë të vi shpejt, dhe e bekuar shumë sekundër 7 zanje e parë.